Qoftë se do merret vendimi për marrjen, vumjen e paneleve, Gjorica e poshtë këto 500 frem këto kanë maru. Në Timor në delet, pika e burri që rrëmë shkop që atë që aval, ene une, shkem të qemë që të ke bashkia, të fujim lëp, e fëmijët, se fëmijët e më e më e patën, mor baba im, a vetëm taj i, vetëm taj të përgjigjesh për merajnë e katonit. Po në, të ku imi në, se si të vitë vëmë panelet taj dhe azon, unë dhe vi 15 ditë për Itali dhe vi të lahem ndrinj, a s'le të lahem ndrinj, se bllokohet ajo, ajo është tokë e bllokume. Pra ne i lutëm, i bëj thirrje kryeministrit. Pra kjo, pra ju kufirin nga Drini do ta spostoni atje pastaj? Po dhe zëjet. Kufirin. Po. Pra, dhe zëjet toka. Pra kufirin e kemi pas me Drinin, me Maqedoninë, tani ta keni atje në rreth fshatit. Po, është e zonë, dhe e zonë. Po pra e kuptoj, e kuptoj. Sini Llafniqi, i bëj thirrje kryeministrit. Në qoftë se dën me maj popullin, në qoftë se dën me animu, nuk du të ma bzhahet, më lënë timen, se është toka ime, është toka ime, është e codhve, mu ma le baba, unë do ma lë codhve, më i, si gjithë unë edhe këto tjerë, i bëj thirrje kryeministrit, më në marrë më qafë, se marrë më qafë, e ka shu 2500 lekë një kilo naftë. Po dhe me 7.000 dhe shë. Po, ku ti morrun se? Po e mem, 7.000 e ka dhonë. I bëj thirrje kryeministrit, ti shoh popull, ti shoh fukaran. Nuk jem të i kërku gjo, tokën time. Mos mi qit ato 5 dele ti fugji. Se fugjëm unë. Unë që dhe kur të bëhet kinqi të ha bukë. Se unë marr 120.000 lek pension. Unë marr 40.000 lek ilaçe në muj. Po kam dritat, po kam ujt, po kam mikun, po kam mordën, kam vdekjen i kam këta vetë. Ku ti morrun? Se ti hekë që do 5 dele, e ne e që do 200, e që ti 10, 50, 100, bëhen 600 kokë dele. Pa rrena, 600. Që ke janë këto? Edhe një, unë dy e qetër mi thjatë, 20 shpaj, 100 lep, 100 lep. Nuk thomë kështu të bëj base, vita verifikoj. 600, 100 lep, 700. Ku ti? Po u mshën kjo, qa di që të mshilet, dhe vjen panelet, këto panelet nuk ka, ne jemi të maru, ne jemi të vdekur. E, a nuk po që ndoh për të ven panele këtu në këtë fushë. Unë nuk kam shpëti, kjo ka qenë tokë buke. Ju këtu bëni edhe festat, më thanë, ë? Që tu Këtu i bëni edhe ato festat. Po. Këta që tu me Gjithçka këtë. Vi prej, që kjo është? Që kjo turizmi jo? Kjo turizmi jo. Kjo është turizmi i cullëve. Edhe ai thot bëni bujtina, thot. Po bujtina, po. Fusha? Vin franceze, vin këtë. Vin me Me makina, me kampingje. Këtu mund vin me rulota. Po. Vin më këto, kam fitu. Kam fitu me katër e cika e gusht. Tani si u ndat me atë dëgjesën? Ju thatë jo, jo, i përzut, ë? Jo. E përzum. E përzut. Jo. Po të pashë duke u shtyrë aty.